se ami, mos i bje. Po, po, tira, po, blej. Hajde shpirti këtu, hajde. Ikim në zi shpirtin të atë dy, rrimë dhe Ramadani. Si vajza, po, panik. Ikim neve. Dili, po, tira. O, me lap lepri, zdryp. Një sheshe, një Megdoni, një në Ramadoni. Rami, zemra e me shpirti im, o yri palati, o zoti mas. Qa për mirë? Qa e kishë ndjek nga mrapa mërë? E ne mdjek nga para, apo do të ashti vetë lapi? O, Rami, mas. Më bjerë, për pasaj të mbejt e shtiron si vetëm në palat. Fuqin e bën bashkimi, zemra. Qoje, qoje. U ka bo labi grup me bashkim firakune? Për një më zemë, unë të bashkimi bëm fuqinë, dhe dy bashkojmë i bëjmë një trup edhe i si... Ikër shejtona ne, ti e bosherin me bythme! Po për ti rafa, laj! Për i më bosherin me punë e madhe, unë me bythi me gjokës... Jo po ti me tanga, unë me sytina! Kom për ti rafa, laj! Nuk kili! Kom për t'i thonë burgut hapu! Ama, gjithë o shpiti, qa ke, për qa për qërë? Se mirë që vinë tokë tonë, pa edhe na gjujnë! Të gjujnë? Kus të gjujnë t'y përveç me e këtu në palatën? Ka na me durëm, ka nga cmu! Ka nga cmu seksualisht labi? Jo, pa m'ka qunë motel, ga mos e t'a thunë aty! Rami! Kom për t'i thonë burgut hapu, vë? A, për ndaj kisht e dal me kalash kishkala aje? Kush me? Labi zemra ime, kishë një lamit kalash, i nën kash ty ta të kalash, ashtë të qa ishte. O, zot, përndaj, për ty pas ka dali? A pëse s'del duel me s'qepara i pa m'del me kalash mu? Me s'qepar? Po me s'qepar t'ja qan balin zemra, po me kalash nga qan të dyve ajne. Pa im gjujti i muerin prap do me m'gjujte. Ua, të rafi a i ty? Rafi ta shi nuk më rafi, po... Gjonat vogla, mrana 4-5 kilma kaptinës, gjas 5 grushta barkut, e në një t'i dhonë dorën, qa ke bo, në puthi 2 herë se të fortit puthen 2 herë, tha, si ke qenë, një t'i thonon, shqyqy që erdhe në tokë tonë, për t'i kishim nevoj, ka që me në gjonat vogla. Ua, po për të piri dhe i gjëma? Ja, me s'kisha asin dhe se du t'a që... Ka që rasme! Që ras ka mune te! Që do për nomin me? Flaka në qilë ka për shku! O, zonë, për që co më zemra ime, qa ke, pëse për këshu më shpit? Që co, ti nuk je shërgji më zemra ime, ti je bijozgji, ti je plumatgji, ti je... Ti je të rëndës qefli! Qefli, qefli, pa në qefi ka kararërin! A, ta të mele, unë në funda, funda, qefi do kararë! A, që për qa unë zitë, o zemra? Për parkingu në im ka zonë gjitho borin me makinën e vetë. Ua, pa e ka të vogël, mo zemë dhe ime. Ja ke pati që e ka të vogël e? Ja kam pa gjitha këtu, ka një me makinë e vogël është. Po gjitha të skaf që ka varë ka mra, pa e, shefti e po jo? Po pëse mo zemë dhe ime, po ku ta qoj skafin e i, apo t'ja sekuestrojnë? Po pëse me 3 vjetë këtu kena për ta majtë në atë? A, mu... Pa i so skaf me, i zvapër mërë. Po mirë mu, përka gjithë do zi është i më shpiti imi qëtëso, zemra se nuk të shodot. Si përka shmërim, është di që më thabe jo. Do hape një gropë, tha këtu në mes të borit, do ta mjell me peshkë, tha, që kur të vi policia me në sekuestru skafin, i theve e kom për peshkim, shiku i ka shku me një kopinit. Ta nga bëj gropën a i në mes të palatit, po ku që në jonë një, mo që në jonë parë. Ne i dimë piri, mo. Do t'i bje... Ne i t'i biti atë qaj kafazin. Kafazin? Po i lëmsh, do t'a nëzi me viza blusi, bluza interit kom për t'a bo. Shu t'a bësh e zemë, më qëtë sotë. Qërë o këmë? Njoni më gju, tjetërin fukdurët, kikë se t'afë, qau, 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 qau. Disha me të dhoni 10.000 lekës, më zemë. Po se futok në gjemë ti po futurët, më që të tafu dhe tu. Më e o di labi. Ushme? Labi, labi, labi. Qa kemi labi, dime? E di që të bojëm për labi në bejo, të qajmë dyshmer. Po? O labi o shoku ime. Po jo s'kaftë cilë e këtu po vapor unë. Unë kom për tja rujtë, se jo shoku im, unë e du fort labin. Mos në folë mu mrapa krave për labi se ta bojë lomës në bojë, më radhe shë bejo. Qisi ma dovi!
Mos më fol më apo krave për lapin të thash. Po pse më? Ua, a më se iku po çe pa i po çe malti. Kata. Me va besma të zdruksari për çata mesha. Kata mora. Unë thaj se kishe marrë për lapin, ti gjuhe lapin të nga ty, po ti nuk e iku, iku, s'ka problem. Po për atë më e kom morë, më! Shimë, më se... Do të më preferi stila, ristila, kom për të bo, për atë e mora! Copa, copa, kom për të bo lapin! A shu, jo, ka... O, qa keve? E u dhe dhe tjetë, lapin i pas ka marrë një tjetër shpirt! Hajde për mshirë, hajde t'i pim t'ja qaj ma të ravitë në fare. Hajde këtu t'i hajde. Ose në vje, ku e u dhatë 500 ekshën e buzë? Hajde, jaj u me Ramadanin, jaj u me Ramadanin këtu. Hajde për një unë shpokë si e ty. Hajde për, pa fojt, fojt, që problemi ka Ramadanin? Hajde Ramadan, hajde Rami, hajde t'i pim Rami. Rami, hajde t'i pim. Pa shumë e s'para se vim rapa për e s'para. Këtë s'para më rëtë në Ramë, zemë. Po sulëm e para se vim rapa. Ku t'i sulëm Ika unë rimo fare valla se s'ka. Jo, a ti s'ka të u kem fare.